Kamerasını. Aynı bir seni sabun. Öç paskarayır zıhtı. Aynı bir. Aki ne muhta avlata. Shumë valla. Aynı bir. Ne më falë, a ka mundësi veç pak, po ta një farë bisedim të ishtë? Po, urna. A ka mundësi? Që të më shëfë tasë para 500 vetëma? Po. A ki mi më gjithë një 5 euro, se nuk në kam sëmë tashtë që ditëmi. Ti asë pëshe që ka musafirë, ka e musafirë të mi, që farë 5 euro, pëse me ti dhonë 5 euro? Po, nuk në bërë kam të... Skam! Ski? Po. Tu, këna në kostrujnë punë, dhe të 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 Së të vjë marë, mërë 5 euro, mësë mi t'i gjithë? Jo, mërë, mëj që me pa, tashë, që tjera të shtoj? Ku, ku, që shumë bu këtu asë njës, asë sa keza të vinë? Qa, a donë me, donë me kontrolu kongën, a me ble sa keza? Jo, bre, nonën, thash, ta kontroloj dhe të mjek i thash një 5 euro. Oj, nonë! Nonë? Pëllë gjëllën? Po, hajtë matë, hangre që! A tje dha? Të da. A të da? 10 cent, 20 cent, 30 cent, 40 cent. Tu i këtu e pja platurit për gazetë njësër. To, ka pja pja thuj, o ti paracetamol. O, diklofen, a ko tjera bre, o, kafetin. Tja, morë dhët me të ardhë. Pse? Pse? Me që të durët këmë rritë. Morë dhët me të ardhë. Pa, qa me bonë e se më ke rritë me ato durët, ashi? Qa me të bo, po, që qa, aj buka jo të dvret, a mure vesh. Po, s'ki faj të heq pije. S'ki faj të heq, a mure vesh. Nërë, shë a kënë gjitë që t'lukë bre? Tërë unë i t'jera shpak sup me pjesë Të mërë për të mërës. Këtë apëmenen t'i që veshë delin televizërë dhe u bonomja, bashku në radjën e pëlqeqe. E, mirë bëllë. E, mirë bëllë për shka. Ani shko në radjo, atyri. Shko në radjo, atyri? Po. Po, pasha zot, po vjen mërë para kështynë dhe për qatë qështë ka flakë. Se t'kisha t'kallë të ju. E. Se t'kisha t'kallë të ju. Valoj, non, kur nuk e kësha besu, pëse unë a imi që shtu a, kur njëtë se kësha besu. A dhe te u gute, ja qitë e mirin, e mërën qafë qiken, nese. Dhe shtë të mojë gruna, dhe se këpër me e miria, për do këtë shumë e rejkë. O, për që dina që shpërën e rejme këtë farmi zërje? Për shë familë, për shë zoti, për. Me kanë thoa për rinë? Mizerjen, mizerjen, për. Unë e për që ditë nga qysh për rinë, unë qa, për... Na, unë e kërë këmë posë dhe tesën, dhe me thonë banë esë, unë e më konë altë, mihria faktë konë altë, në e përshë, për gjithë ka posë fëbi, kje pish nalti mihria, tha i nërojmë, për mihrim bëshka du që i ndërrumë tani, që pi nalti ka fëbi, mihria shëmë. Tutët, ha? Tutët, për. E qysh mihria në banë Tash po, po. Shtu breja, ko zonë në malë, ko gjanalt në nake, një atë kongën, a kallë një push për më bërë, hej! Që ti pikë të mizeres, më në bolë, tja gjullë palekës, tja, a? O, pasha familje, pra, morë dhe të me tërë. Pse mërë ju për një ma, më falë vishë diska, ja, u lidurim. Pse ju njërë të televizorit të një interesant, të një dyqysh, pse jini ma një me dhej vëlloh, A dini mërë që ka zëtë nesë rjesë, mja mirë të jesë, ta gjuzë zëtë i qadrën, ta qelë, të mështelë, në një përpjetë. Na nuk kemi me ndjëmë dhajë. Por në? Pa di beso parën e mërë ti ndarësëm, nona ke smutë, pa di ti temperatura që... Cëla non, nona jota? Nona jame? Po. Nona jame mëne, djali. A ti, e, mi... Djali, a mami dhe parën se kjo ka ka smutë. Ani për, no... Theshe mu bo këngëtarën e. Njëna, djali, apë su përshe këngëtarë? Këtë hongë këmë kesh me mu? Që me me kesh me bo këngëtor që... Qysh, që dhe më hongë që ako... Ha? Qysh? Dhe më hongë që ako kesh se këngëtor, da? Pë? Që e keqë, që? U mire kiva, o kështë një shoqe, o shka shki keqë, i e o, kështë një shoqe, o shka shki keqë, i e o. Nuk t'i ep këtë reqia I e o A, a, a
Asta se rrë, nuk t'i jep këtë reqira. Bravo, men! Hajt, non, hajt! Op! Morë dytë me ta najmë, se shtash për bona serios. Se njëri e qëresha për tëmë. A banë me t'i dhonë... Vesh pak të uligishtin, vesh pak të uligishtin. A banë me t'i dhonë. Nuk i kam këtu, po t'i jepi, shkruj atje... O, najmë! Vesh muja për t'i japi, s'p'tjapi, ja dytë me dhonë me ne... O, tjora. Najmë, ti që tash mi posë dhe 50 euro jep, me hjek nonën pishtujt për s'ta hjek, boje! Pasha familë... Boje! Nuk du me dolje, as pe merë me vetja? Ja, ja, që që tëki, boje! Normal, hajde se jem shumë morë, mas pori që mu sa fesht ashe din krejt, kuna një plake nuk jadha 5 euro për më shku të miko. Po që një sërdes, adi që i del ma shumë ta një punë morën vërrim, dhe të mja që i t'kjeri 50 euro. No, no, no. Adin, plus 3 dite pomja si do të marrë një hetor, do të ne pruj komplet, a? Më si qa që fëllë, më si qa. Po e temperaturë që më përfulli pa lidhjen ashtë. A ki temperatura? Po pas këm. E jam është paske, e jam është farë. Vetëm 7-4 pedi? Që doktori? Vetëm 7-4 pedi, së bojnë? 7-4 së bojnë? 15? Jo loj zjarëm këm. Jo se kje mirë, jo zjarëm, jo loj kje së të gjimë. Jo loj zjarëm këm, veç po pështetë. Që doktori, pështetë u ani, pështetë u gjithë pak. Kjo në najo të gjithë pështetet burat më dajnë që shtu va? Ja, gjithë. Se, jam të skepë se, o, më knosh me qatë kongë ti. A di kje kongë anon, se jam të se jam gjegë, jem një lisë me dy digë. Pa. A lisë ishtë thohë. Pa, se fëmija të shku në shkollë e kanë qishën. Pa, që shi e? A je mirë? Edhe djali këmëtarë. Pa. Mashallah, ti e një strejtë një aprimja. Por se veti, a i vulkanizerit a i postjerit? Petina, peshmetina, petina. Ja, ja, ja. Përfundimisht imi, mjekët thanë se është imi. Mjekët a ja bota dhe nëna? U po zoni. A po zoni, u po zoni. E din të që është dhe nëja? A din të që është dhe nëja? E shishirë, a dhe nëja ngërthe në vete dhe jape emocionit të ndërshishme dhe me thone dhe kalëzëm një faktur shumë të rëndësishme për ato shka tje lybë. Për katapultizmin e strumbullarit. Me në leshtash, me në leshtash, me në leshtash. Për hajrë mjekrat, pas karo mirë fërt. Se unë e kishe njëherë kërë poshpja ti e rrunë kërë, valohi, thashtë s'ke po. Dhe shmirë. Ndjenja ti është këngëtar, si është? Më falë? Ndjenja, si është ndjenja ti është këngëtar? Ndjenja ti është këngëtar? Po. Po që ka din me folë ti gjuhën e unë nisuar? Shuj bre, ti nisuar, për nisuar, qështë të fëllë? Normalisht se ndjenje mirë. Shpare, për shamëll, hajtë, përshkryu e s'fa ndjenje. Ashtë si në përkurën kërë i e vetën pa musafirë të këshin e film të mirë, për shamëll. Ja, në atë momentën nuk ndihem këngëtar, ndihem son të këngëtar, jo gjithmonë. Nuk hargjoj energji unë të pak u fishme. A ishte ajtë përdojtë ma? 3.000, mama. Jo, jo, s'jama. Se kalzojnë shmimin, ha, mam? Se kalzojnë. Dere telefon të këpusin 4.000, 5.000. Po, vëlloj, pa në zëtë të parë. A, e kërëma se gjollin e martoj, a më nëshë mordë, të adhoni ljupë, 15 kila to me li bënë. Me ljupë. Me bënd rima? Pa, ljupë a bardezi. Pa, jo, ma shumë të... Ashtë ljupë është me kamerë në kjo. Edhe një qindu... Edhe një qindu i kashtë me të... Pa, edhe një qindu i. Edhe gjolli vjen një ovdhe ti që tu i vetë. Nuk e pi tomlin. Ha? Nuk e pi tomlin. Shka pente veç uja? Shka mduhet ljupë a kur se pi tomlin. Piktor... A përnër me gjyre në bërë? Tja, përshet që popin Golden Eagle. A përnër, ja, një është e mirë shumë, për... Piktoret nuk e njofim gjyre në e bërë dhe zezë, ato se janë gjyre. Ja, të lutem shumë, më kemë hynë në profesion tash. Nuk e njofim gjyre në e bërë dhe zezë. Diçka tjetër me më... Në, përhatë në gjyre akuqe nuk është e bërë. Në qënë, a për... Në gëmë, si shka përta që mollën që kemi e kërë si një rrugë bre të spitalit të rrethi që është... Nuk është bashkë rreth. Na e më shpengojnë ama shumë apë ditë, për po ta shëtë një folën e... Ja, foli kërëtuarit, në të rëje pak, se po të regoshe pa edukat, e mu për më tua për djenë tërë. Ja, hej, pasha zotë të resë, më kohë jeme të resët, këmë rrita, mure veshë. Ane? Edhe pse delë të kapë si mund që shtoj këtë babgjyshti të go. Jo, babgjyshti në këmë pas njeri unë matë mjenë këtë botë. Kushta që është i keqë, kushta që i keqë, hajtë. Unë që thashtë që ke gozë dhe më thonë që i keqë, që të pas ka që të Përshëndetje. Je, po, lapi lëni, zhabi bëni, gjusha që apirati, qështë. Mirë, falimderit. Pasi që mirë, qështë është? Mirë, falimderit. Ase mën me bona i drohë mar? Po, mirë, po mbahemi. Në vëse, lanina i krejt. Mirë, krejt, dytim. Ero, adi që këshin mal halal puft, urime për kanalizimin e mirë shumë, e këshin kop, adi që kanë bo, edhe në Gjakovë më shuj, për ka kop Gjakovë në kanë që kështë krejtë mpej. Po mërë kërëtarë, shë për bëndë mërë, shë ki fu, a ki ullë tin, jo, shë ki. Jo, s'keme. Me të përbalin shpet,
Qësho i smeti ma i smet pejën që ako... Mirë, mirë, përshëndeti u ka bo gjithë. Po, sa ma shumë i pilqe, një ka dhe kong, a përti që Naimi përshama ta kënë një kong, po ta kënë në ta përfundon. Përshama, dzeni, që ta shti tërpin? Jore... Në dhe që të përkë... A dola, dola... Qish për kalën të api, ljo dhe? Mirë, jo, jo, mirë, mirë, falënderit. Për kërë ke morë posin me ta bosh të një pytje të thjesht? Prej që të tarve. Për, sa, dritori ka këmuna? 57. Bravo, e që kretori bëtë? Bravo! Amo, tërët, vesh kretor, tash kesh ka thonë vesh më sja, po që nashta jenë 38? Jo, jo, 57. 57. E kanë rrëmë se ka vonë të nderi, ne kanë disë këmuna, fërde. O, sa të nderi i shropi këmuna në pejën shi. Gjallem, falim kretorit, falim. Qka dushve, vete së shkët për qytetor, a je i lirë për qytetor kështë? Po, po, kretë, komplet. Edhe sa më ndo të të pjeshe, dhe sa më ndo të pjeshe, dhe sa më ndo të pjeshe. Kuj lirë për qytetor, për një jam katënash, kam e vetën. Vesh nuk pëjapke, vesh nuk pëjapke për parfi femnav, kom një e qështë? Ja, po. Pse po, a jalë shëj benin mimozës? A, aty u kom tjetër sen. Tjetër sen, hamëm. Paule Le ka nxerr Josp. O do të shum rrisë zoj, mo të anajmi. Po na tani rris. Sa ti po shkon me të njëfshëm ajm? Me të njëfshëm petir më sapir? Po. Jo, jo s'është vërtet. Se ka motor, po. Ti ke pauzë pije. Ti ke pauzë në kuag. Frutja? Yes, mai. Frutja? Po, vrem kam unush. Ma loj konga me kjollin, për të mirë. Forte mirë. Më ka pëlqyje. Angazhimet e mdoja. Po, mirë shumë, mirë shumë. Ti që shumë? E jë mirë të atë kërë. Mirë, pra kemi nëjësa? Atë kërë. Kam pak të më prapë, për flasë pak lidhja? Ja, ja, mirë, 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 mirë. Kjo më do këtë Pali është edhe doktor, apo? Po, doktor është. A ke punu në herën profesion si doktor shtu? Po, po, kom punu e një 7 vite. 7 vite, a? Po. Dhe me thonë doktor i përgjithshme, apo i fëmijëve? I smundjet mrençme. A? I smundjet mrençme. Ke bëllë funeta? Jo, jo. Kër kom qenë në praktik në kirurgji, kom bo edhe synet. Në branshme qështë t'i bjenë, t'ashtë në shpetit? Mërën anë të rëpa? Po, mërën anë të rëpa. Qështë a kështë t'indurin, a kështë kom? Po, edhe i kom bjera. Po, kryetari, mërën. Kë, për që ta s'mer të ndira, këtë ashtë t'indurin, goje ta mer të ndira. Se kjo është në branshme. Basha, zërë t'i për. Jemi mësu, kështu. A, ja, ja, t'mirin, qëre t'mirin, për qëre në Kosovë, në Gempoli, për ta thëm një fjallë, sonë jem... O, mashallah. Mashallah, të roqë, që përko që abo? Që akimëre? Që go? Valoj, na imi kelon këtë publik me të mjeta. E ka... A ke posë të tuëm i mroma me njëherë, për të mërë pak blazmi. Api, do këtë na imi që ngërthën në vete, ka njëre. Ngërthën ka pak. Ma se e pyte kërëtarin, e kom pas dërmen më vonë, një barcolet. Zotit doktor, edhe zonë ndëruar Sofie. Ska fërse. Një doktor, po ju flet... Një doktor, po ju flet... Disa njerëzve... Ej, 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 na ime të pëllë. Na ime të pëllë që të. Me konë të pëllë, këmë përdo la hemë, në me keshni, amon. Këmë të pëllë, ullë në na ime. Një doktor, po? Një doktor, po i flet një plaku, të po thet, është mirë me lanë duhanin se, shife, ja që dy fotografi, këto më shkri që kanë pi duhan, krejt zeza. Këto më shkri që s'kanë pi duhan, krejt bardha. Ta shky plaku e vezit i gane, po i thet, doktor, këta dy dekta? Jupe, dini që a viberja, po? Viberja që tirë telefonë. Se thënë Gjakovar, pa kapë din një të maqora, për din, e thënë Gjakovar edhe në viber të cingin ratë. Përra, zotë i për. Na ima, ka mundësi se të edin që une ndjenja ma mira është kër une jem si moderator është në me bonaj pyjtje për shemë. Po? A di po ta qef Gane. Hajde Ganes një pyjtje. Gane. Urna. Kje pyjtje na i Murski. Po? Dë zëgjë ndegë. Ndegë, po? Ndegë, për? Shëmorin mal. Shëmorin mal, po,
Rejtari i pyllit, se s'din me fol shqip mirë, po okay. Rejtari i pyllit. Rejtari i pyllit. Po çe, pse? Ma prebesh ti ose rejtari i pyllit? Edhe ku shmorlo? Gjithë zgjentek. Shmorin mal, çish po thet rejtari i pyllit kë. Dishë po bisedojn shumë diçka me rëndsi. Më shme di deli pian, son njerëz hypin e dripin aftë bës. Dhe ne përgjigjëm. Edhe na im çish ka ajo burri juaj me A është kësa burri juaj, është kjo, po kjo është burri juaj. Po kjo është burri, edhe ishtesh po ta me kalzu për pa lidhje. Ja, mos e kalzaj. Mos e kalzaj. Ja, pe kalzaj se masini dy doktora këtu, njani, a vetjen, veç burri, e grush, ka i të mje, kë tak, tak, ndje nese për qelë dira, dira pak për bën njec. A dhe se do të mjallu pak me vaj, për, hen, mirë dita, mirë dita. Për se qa kia, aj për se të mjë funi borë, këtë të rakina, për, për se të po, këtë për shonë këtë kia, dhe të naj shangështë. Fos. Enough, enough.